Një pasha Osman i shtrirë në gjak. Para ti, një grua shqiptare e bukur si legjenda. Kjo nuk është një përrall. Është historia e Norës së Kelmendit, një vajzë që nuk pranoi të përkulej përballë një perandorie. Në fund të shekullit të 17, një pasha Osman i vendosur në Shkodër kërkoi të martohej me Norën, e njohur në gjithë malsinë për bukurinë, urtësinë dhe shpirtin e lirë. Por Nora ishte një bim malsori. Dhe malsori nuk jap grua për të huaj. Të shtu e thoshte kanune, kështu e ndjen të zemra. Kur familja refuzoi pashajn, a i kërcënoi. Po nuk ma vat do t'ua djeg krejt Kelmendin. Nora nuk qau, as nuk u fshe. Ajo veshi petku në një nusje të bindur dhe në brez fshehu një thik të hollë. Kur mbërriti në qadrën e tij, nuk foli shumë, nuk lutej. Priste momentin. Të kur pasha ju afrua, ajo e goditi. Me një goditje thike i mori jetën. Rojet e tij erdhën vonë. Nora kishte ikur, si mali, pa kthyer kokën mbrapa. Kështu shpëtoi malsinë dhe ruajti nderin. Dhe emri i saj, Nora e Kelmendit, u bë legjendë